Përshëndesi gjithve shikues nderuar, e vazhdojmë së bashku këtë transmetim të drejtë për drejtë në Euronews Albania. Roland Beko dhe Jonila Godole janë dy emrat e grupit Ali Beaj të mundshëm si kandidat për Bashkinë e Tiranës gjatë zgjedhjeve vendore të 14 majit. Lajmi bëhet me dije nga burime për Euronews Albania, sipas të cilave propozimet për këto dy emra janë bërë sot gjatë mbledhjes së kryesisë së Partisë Demokratike, ndërkaq mësohet se në këtë mbledhje nuk është përcaktuar se cili nga variantet do të zgjidhet për mënyrën e futjes në zgjedhje. Nesër do të ketë një mbledhje të kolegjit të kryetarëve dhe të dielën sërish mbledhje kryesie për të marrë një vendim.